Moderatorja Kiarës postoi në Instagram një video ku bënte reklam për një çantë kozmetike që sipas së cilës mund të marrë shumë gjëra me vete. Make-upet e saj ajo i quajti armatur, pasi sipas Kiarës është e fiksuar pas tyre. Ndërkohë që kjo video i është dukur shumë për të qeshur Luizit, i cili e imiton Kiarën për mënyrën se si flet dhe për gjërat që thot. Ai qesh me lot ndërsa shprehet me humor se brenda çantës së Kiarës ka lopata, kazma, stuko, boj, llaç dhe tjerë. Më pas Luizi ka postuar një foto hipur në një makinë luksoze ndërsa shkruan, duke parë reklamat e Kiarës. Ndërsa moderatorja ju kthehet fansave të tij duke qeshur. Hey vajza, keni kujdes me komente. Lui, mirë se 5 muaj në mbajtje të mbërthyer pas ekranit, por tani pas telefonit. Jeni të mrekullueshëm si përfundim, shkruan njëra prej tyre.